Mark Toma. O, oh, hojo. A, po të me zonjo të dashe me qua të minst. Që sa të pështjelim ka i duha zetash? A u lumë shenë sënë t'jare bilë. A të dashin e matë me brina, pa të relun. I këna, eh? Po, janë ta. Po, ti, bjene janë të konopë. Se pe pajve, pe pajve, se. Opa! Mas e lill për hikës, ti mas jo, me e vra, mas me e vra se... Nuk i ka brejt fort të t'bus. Eh, për harqios. Lidhe kallin një atje se te ke ka vetin. Dhe po të presim në, hajt. O ka bërma, Luis Gjoni. O bërma mirë se bje zoti, jare bërma. Pas të arme na fako, zot. Hërrojt zoti na fakin, jare bërma. Arpe na fake me jetë mirë, e u plakshin bashkë. Mirë se na kini arë, për para burra. Duja tjeta burra, a i një azinja, a u lëvë sini, si duki. Mirë prej Zotit, po si kalot, au lëvë ta. A jeshtu ka dal ka dal, sërgut. Mirë prej Zotit, ju hajde në prej kumar. Jo, për Zotit, në për përshina të ashtë. Jo, për kumar. Hajde pra. Jo, nuk i dojmë kumar. Ani pra. Burra, kumar të pona rinë. Ka bërë më Luvizioni. Po mirë se bje zëti, jare bil. Mirë se u kem zjetë. Lëmë pushka, kumarë. Ja latë zdjallit, kumarë. Lëmë pushka. A e moshë. Pashtë i burë, mirë se të kem zjetë. Mirë se e dhe kumarë, kjo është i jetë gjatë, jare bil. E pa që bardë. Uruajt zoti, hajret mira pache, mos ne dhe ajo zomar, ajo është një apat, jare bërë bje zoti, jare bërë shjetën kumar, bje zoti, jo një apat, bërë shjetën, hajtë bërë shjetën, bërë shjetën, mirë se kini arë, do më shimë kamë. Kjo është jetë gjerë, pache kamë, gjithë të mire. Bërëm një framre. Mirë se na ke arë. Mirë se u kemë gjithë. Mirë se t'ka pru zoti kumar. Në na fake me jetë mirë ishala. Mirë se t'ka pru zoti kumar. Mirë se u gjeme. A mush, mirë se vara kumar. Po na vinë edhe kumar të eri. Kjo është mirë kërë bashkërë. Hajde një kumar. Mirë se u gjeme.
Paçi burri fort. Hajde kumar, hajde. Paçi burri fort. Hajde kumar, hajde. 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 Dyni prej zoti shpiz duhan. Ushtë me nejrë lëvizjoni. Jo, du me pësijlë një ala për dina se i ka. Po, ala pështë. E batë mirë duhan. E a kebe. Po, po. Hajden ti. Ja, për zotën duhan i mirë. Po, si një ka drabojni gjithës gjuhë ku atina. Mirë prej zotin, mirë. Mirë prej zotin. Mirë kjo shë, mirë kjo shë. Po, një si duke kini. Ona të anë gjallë, shë nështë dita shë. Mirë, vëlla, mirë. Ka da zotin e mirë për ju. Po, në pa farë beresjetë. A, besa, që u shë malë, po, po. Tu mu tua e shënë jemë salë mund. Kjo këtu doa krishtë jemë me nërë. Zitë më dhe jetës. Dasë morë mirë se u ka për më zotin. U kam thirë se kam gëzim. Gëzim gjithmonë paqë. Martojmë djalin, kjo shin me jetë e me fatë të mirë, djali e nusja, e shkoni në Maltrieshit, janë shpije mirë, shpije Zio Martinit, shpije neshme, ma mërmenja që i kanë me upritë mirë e si duhet, kjo shi jetë gjatë, rrugoshi mirë, kaloshi mirë, ku marin e pacin për hajre me dashnime, mos në edaj zot jare bile zot, e pacin rikullën për hajre, e ishala në duar tuaja kini me pakzua shumë famu e famulesha, rrugosh i mirë, kalosh i mirë, e tash një të punë të dasmoris i kryeni ju. E prishni mirë të tanë. Kukje tjetë në prishni mirë dasmur, është gjithët? Minere kjo ljudo krishti. Gjithë më në jetës. Ljuvizjoni, rejat pastarme në fakë me jetë mirë, trojtë zotin në fakën. U plakshin bashkë. Kjo ditë i shala është hje mirë, si për djallin ashtu dhe për vajzen. Gjitha ashtu dhe ku Maria kjo është për harë, i shala për gjithë. Zumë goja, e trojtë zotin. Zumë goja, zëllë zotin. Zumë goja. U gjatë jetë e prishni mirë. Kjo fjo do krishti e me nërë. Gjithë më në jetë. Burrat e lejot, mirë se jem të kuam këtë sofer gëzimit. Nusja të pas të arme në fake me hjetë njërë. Jumë të goja të rritë zojë. Dasmor u shkoft motin dasmori. Kumar e pa që i hje mirë tri kohën. Jumë të goja, jetë të e mira. Famula e famulesha. Jumë të goja, bravo. Jumë të goja. Ljuvizjoni po marto djallin e tret. Ishala e le djenë tirë për e te i marton. Jumë të goja, të rritë zojë. A shamu e mirë burrat e lejot kur martohen rinia. Bukull për zotën, bukull. Ka nevoj këj vetë me martua djelën e me martua varzat. Kem nevoj për dazma. Ashtu ashtu. Ashtu ashtu. Dëmë të goja se ashtu. Dëmë të goja. Këtë shemën ki mundane i për cilë e gëtë pan veti. Dazëm si gëzohet shpia, i gëzohet veti. E kem ama net e le pejt parve e atyne që i ka ndekje këtë në pak ma naltë në bratil. E le ta i gëzohen, ja i dazëm e në hotën të rëbërë. Prej që në mirë e ujetita. Që ti, nuk goja, prafë mirë, që goja, mirë zemi. Kjo është për halëna. Hane, dasë moja, do me zilë kryetari në atëm. E rrugë e lartë ashtë. Po, bësha, bësha. Ki muda me balë e rritë për. E ashtë po, bësha. Po, po, se e lëdjallë e nësës po në rrësën hëma e atje, i ka hipi sa i vërlinë. E në koha, në koha me badi qka. Propozoni, propozoni, qyri këtë në burrat e voqen ku të kjanë. Qyri të është, qyri ka duha. Nuk po thokit. Falem i njërës në propozim, vetë jam i moshuën. Thumë të zjelim Niko Lucën, që është ma i ri, se sa vetë. Mosa e prano Zelosh Gjoku, kur kusht tjetër po shkuse. Jo, burrat e lejot mojnë për na te kjem të kamere kështu burrat bërë. Ka honi dasmur. Asha, zotë. Kërë i spilimit dasëm, dhe në përfundim dasëm, je përgjesë që ka u të konë. Po ju po që i fasë në i bardë, më që i prenot mua, por që një pra dasmur. Na i kem do obligime që i dinit e tona, se shkojmë një bajrak tjetër, Maltrieshit. Kem krushkën. Dikush ka bijet e katunit, si kem pa zanat bëj falë. Atëna,
s'kem nevoj më udat koritun, por me i këshu këtë punët i regulojmë si lypët. Mendoj që i kem me kalua mirë, e lështu me vonua sa lartë me jetë. Si thoni ju? Po, besa, duhet me lërë. Hajde, qoni i gotat pra, kumar, kjo është jetë gjatë, kjo është jetë gjatë, zerepin. Mena kërë kemi jetë mirë artë. Prishni mirë, shala kini rrugë të marë. Hajde, rrugosh i mirë, zerepin. Njeshim zonë e mirë për ju. Dasmur, mirë një të gota se du më muquam. Zotë i shpisa, kem gati dasmureshen. Gati jashtë. Honi pra se kem rrugë të malë me marë. Honi bura, qoni e të gota që. Hajde, rrugosh i mirë, pra. Rrugosh i mirë, kënjor janë e Hajde, Mignin! Ni pash bërëm flamurin, rrugosh i mirë, e kjo është i facjebarë. E kaljosh i mirë. Ha, butiro, butiro, që rinë e malo, butiro, u me maro, ju da se maro, putiro. Rugne mare, ju da se maro, rugne mare, rugne mare, ju da se maro, rugne mare, me na arde, mos vononi me na Ull ne e marrë të smurë, rrugosh i mirë! Hajde u tjeshin të mirë, bro! U tjeshin zanë e mirë. Gjetën da smur. Нет, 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 нет,
Komisash, faqe barë kjo është. E, pasha zotët, bukure pashke pa... Mire pashke pa zgjellë dikum. Pak të fort onë se po. E, i kështu me kanë pazanat. Hajde të bush me nere, zotë. O, si jelë ja vëlle. Bëjmë bëra këta atra pe të zotë i shpisë. Hajde të bush me nere. Hajde me nere këndë do krishti. Gjithmonë e jetë. Gjo Martini këndë vajtë ta që zotit në fakën sa atë hajrit. Pas të nafaket mira. E pa që për hajrë miqasin, dasmorë mirë se kini ardhë. Mirë se kështë është gjithë nuk jo. Pak shtërguat jemë po, je kështu. Mushim me kaluar. Jo mërë mirë se kemë. Te tjeni vetin sa ma është lirtë, si në shpia tuaja, ku marë të eri kjo është një gjatë, ishala pa në famu e famu lesha, Goja gjithë te mira. E ugja tjeta e prisht një mirë. Bof të mirë. Bof të mirë. Goja. Gjom të goja. Gjom të goja, jare bil. Jo, kjo pushka, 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 da smurë. Ajde me nere mirë së gjithë me. Hor zhjetën, hor zhjetën. Jeta dashmorë, e kjo dashmori, janë të knoqën që kanë mujë marë në shpia tuja, me marë nusën, e shala binë, ja qënë zotin në fakë, Në sa të hajrit. E dhe ku Maria kjo përhaj i shala e përgjatë mëtë. Në ke marrë në maltrishit, besa pak rruga e lartë, e di se ju në pritni se e kini pazanat gjithmonë me i prit mirë, por me vënua zdojmë shumë se e kemë rrugën lartë. Si do kjoftë, i shala kini me rrugua mirë. E këta burra, ja u rrisin nërën për sportit në pritje, e në sera me në tonat mira. Shpijak, prish mirë e tugja tjeta. Tugja tjeta e të baf mirë. Ajde tugja tjeta. S'kem mu vënu ma jo. S'kem mu vënu ma jo. E, bëja këtojnë. Prish mirë. Ajde të ljumë të goja. Tugja tjeta, prish mirë. Baftu mirë, ozë. Baftu mirë. Bën kumarë. Pa prish mirë, pra. Baftu mirë kumarë. O, këti, na bini diçka qka ka që lua e këtu për të dasmore e këta facet barë. Honi. O, mirë sashë. U mërë dhe po, u mërë ka di qka po mërë, po si jo. Hajde pra, prisni mirë, mërë da smorë, e faqë e barë. Bafë mirë. Qoni këto gotë esën, edhe ti gjokë ljuca, në ja thua i herë si e ke zanondë, janë sa i lahutë. Oh, she's a part of the coronation of the heart.
poderi në dume me shëti, o ku jetonë mërë sotë visiti. E këto fëtë zemra, zëtë? E ty të mdovë zemra. Ljumë dgoja, hazë. E ljumë pushka, pushka, pashpa që një barka. Po t'ja dashmora, ka kush që di me këtu apenesh, hon jena, po kënë lëstushi? Haj, saj do mërë, po nuk dija muja, do na. Hajde mërë ne këto jena, po të thëm. Po si pësodi mërë, he, na, tash. Ja, ne këto jena. Jo, ti mërë, goja, po. Hajde, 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 pra. Pa që të lija, s'ka kjo shpija. A ka, he, pra, hajde, hajde, pra, ku që të lin. Hajde, pra, se. Pek, dojmë janë. E shkojshim, arshim në dasë marë prap, e parqim nusën me në fap. E të të nusën. O për shumë kohë mëre, për shumë mëte, e vashtu ke joftë ju pa vazote. E lej, urim mëre, dua me lane, o, ku Maria, haj mëre, o kjo fërë. E të bajni si e fëmëre, këta dasë morë. Pa i dasë me dëzen, ma pa qinë gjithë morë. Judas moro, hanje pini, hanje pini. Judas moro, hanje pini, hanje kini. Se ju nusen gatje kini, gatje kini. Se ju nusen gatje kini, pamarake, hanje pini, pamarake. O shpijak, folë. Jeta dashmor, kanë hangre pi e banë qief, e besa i rrugë të larë kanë me marë. Kështu që i menoj se kem të e bolë, po, e është koha, mesna. Po, koha. Para se të qonë akia me dashtë, mja rritë nërën, ty si shpijak, këti bajrakut, në pritje kështë bukur, në respekt, në tonat mira që në një basët. Bin taj e qovë zotin në fakën jetë mirë. E na dasmur pashin rrugë një hajrit, i shodha gjithë mund për të mirë e ndazë me takuna. Para se mu qua deshta me kryllë me krushken një bëma frit një ka,
jeta dashmor, ka i sapun, duen me alan, krush që aty. Hajde krush, merre jetu ka i sapun pe i dashmorve. Ta qovë zoti, na fakt mirë bino zot. Pa që faqë ne borë, ja pa që i hajrin bison. Hajde dashmor, hajde se du muqua, dhe s'ma kua muqua. Hajde që nuk borë, hajde. Hajde zoti, jeshe gjanit e mirë. Te ke kam je këtoj bitë rëbojnit, aje burneshësi. Po se ja si duke. Gjo, mirë, po ju. Jam dasmur, e të pachën të kaluëm, e këto sa të blejshi sapun. Të rëtë njërë, gjithë po të dasmur kesh. Hajde me të një auto kushit. Hajde birë, bathe motrën. Moskjaj, pa që në faken e mirë, e lata kjo që në gëzum me ty. Hajde një dasmur, e një ka dalë. Hajde një. Hajde një me zëti. Lurë në në qëtë, lurë. E, bra, shpia. E, ka dalë, ka dalë, e, ku e ka. Lamurtar, hajde me arre flamurin. Kjo është me se barë, ja është në zëti në fatë këtë qarë. O, da smull, e jam edhe nusë të sunazën. Dasmor, hajde me rënusen. Ja ti e shizane ne e mi. Rinë mole, butiro që rinë mole. O, dri gjonja, këllë zotin në pake këtët këtë djallë. Butiro që rinë mole, ju Arshi prape, arshi prape.
Hajde u tjeshin të mirën. Ja u qo zotin në fakë këtë bia, zot. Ja u qo zotin në fakë. U tjeshin të mirën. Hajde u tjeshin të mirën, zot. Ja u qo zotin në fakë. Ja u qo zotin në fakë. Shkoni të shkosh, hane që kemë mund me marë. Hone një zotin në fakë. Hajde, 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 zotin në fakë. Rruf dhe marrë da smëllë, dhe pa që nusën me në fakë. O të ljumë pushka, dhe pa që me në fakë, mërë da smëllë. O të jeshim të mirë, bro. Jeshim zane e mirë. Zane e mirë. Kada ka dola, o mërzi. Jo as pak, valla, kalu me mirë, më kanë tujtë mirë. Kada ka dola. O, ka bërë me Alu i Gjoni! O, bërë me mirë se vini në Arebi! O, stavë në pak të kërë gjërë! U shkane e një kërë gjërë! O, dhe orë zhjetë nuk jopë. E burë. Pati më burë. U njëmë që në kamë. Me në fakë në zotë i Arebi. Me në fakë u pas të kërë gjërë. A jetë mira pati zhjetë. Mirëse kini ardhë në marë, kjo që jetë djarë. Mirëse kini ardhë, mirëse kini ardhë,
Ljumshin kamp, Ljumshin kamp, mirë se kini ardhë. Ljumshin kamp, mirë se kini ardhë. Ljumshin kamp, Ljumshin kamp, mirë se kini ardhë. Mirë se kini ardhë. Mirë se erdhë, Ljumshin kamp. Per doktore, ishoj boti.
vështirë. E, u lumshin komt. E, u lumshin komt, jale biljasa. Hajde, ka kush me luaj gocën që e kem paluaj dikur më burra. Hajde, a ka rini këtu, hani dhe. A të leku me jalmi. Hajde, këtë. Dishka deshta me te
shtinë rane, të pashtë dhe kam shtinë rane. Dasmor, hajdeni me himën, sa është poha me himën, si mas traditave të mansisht që i kem pas. Romi e mirë, përhoj mirë, se vini. Kjo fjë do krishti me ne. Gjithmonë e jetë. Gjithmonë e jetë. Mirë se keni ardhë në gëzimin familjar. Në vitë gjoni, rejtë pasar në nafak e me jetë mirë, e takzovë djali, i bushën ka i qinë vjetë të rritë djenë me varza. Njëmë të goja të rojtë sëti. Ta është duhe me përhajrua miqasin me mistri, miqasin e pachin përhajrë, me dashni, mos në adaj, zotë miqasin as dashnin. Po gjithashtu dhe me kumar tri, përhajrujmë kumarin, na kjofë përhajrë kumarje. Po shumë vjetë e pachin me dashni, me pachin, me bekim, i bushën ka i qinë vjetë, e pritë që me pa i famuj e famulesha ndërë të kirst. Njëmë ngoja, njëmë ngoja, njëmë ngoja. Ta shdu me rrit në erën e dasmorve të dasmoreshet, që ne kanë pru këtë farë nuset e pa që në faqen e barë. Por tash, du me rrit në erën e miku sëri, si i ka prit e i ka prefatit, e teshe për cilë, por nuk ka quda se dinë, se u kanë ditë edhe të partje i tynet, po gjithashtu, ja vlaqen edhe djelvet, e nipet, e djallë mas djallit, ja rabin. Zeto kore, s'lumë goja pa shfasin e bo, lëvit zhjoni e pas të rejnë me në fakë, me jetë mirë, ku martë kjo është njëtë gjatë, pa që në fasin e borë, edhe të smurët e cilë shësnia. Hajde me nere kjo vdo krishti. Gjithë për në jetë. Rejat pas të arme në fakë, me jetë mirë. Lëmë të goja të rojtë zoti. Tak zovë djalli, ku marinë mas në edaj zot, pa që në fasin e borë, që në kini begenis, të smurë pri që mirë. Baftë mirë, e rërgjetën mirë. Mirë se këndje. Mirë se këni ardhë dhe urujtë zutje, kjo që i faqe bardhe. A këti në bini diqka në sufra, me me zip, për me pika i pikra kini.
thot nusja. Ua putiro, putiro qi del te kranio putiro. Ua per hajrën zimin, per hajrën zimin o ljubin zonio putiro. Oh.
Hajde mirë se zi. Hajde mirë se zi. Po morena po si jo. Mirë po shkëndë. Ha mirë të kanë zi. Hajde u bof mirë. U bof mirë. Ne vetë do kafi pa sinë pronto. Hajde u noni. Po zë të zë të rrot. Po për mara. Ma pa ska ka. O mëna ka i kujtaj, me marri po si jo? A, i njëm dojë, kërë pas ka pa pjek e mirë. E mirë, kjo. Pa, pa, pa. Urnoni. Pa, mi Da man. Dhe zë të koda, kryet e dashit, atër t'je din ku i bjen? Kryet e dashit t'je bjen nga utari. Po, bërë, sa ma mirë, pa dobe, sa e Ja ka bërë, pa që njëtë, ja ka bërë mutimi. A të pra shpatu la kumarë? Jo, pa shpatu, ja, pa da, ja, një marë mura se kemë edhe tjera bajranë që këtë besa për kumarë. Jo, pa shpatu, ja, pa da, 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 ja, pa Urnoni mishë edhe ju tje? O, po kala, për ne pas ka për mirë. Ajde. Mirë bërë. Urnoni edhe ju? Koni, koni vetë se për mjë mishë. Bërë mirë. Urnoni edhe ja. Urnoni mishë në bërë mirë. Dora. Bërë një vetë. O Gjevir, zblon e nusën se kemë sirë me pana, qka na kanë pronë dhe smorë dhe smoresha të kjoftë me në fakë me hirë. Po, pasha zëllë të kemë sirë të tonë. A, pasha zëllë të në fakë me hirë. E nusja, mashallah. Moj zamaku i barde, for tu deshne bashke. Moj zamaku i barde, for tu deshne bashke. For tu deshne bashke, si mi shi.
Kolla, faleminderit se në pritje e në qëram që nga kini bo, ti e vlasnia juj. Mendoj se tash në koha mu qua, e kisha me dasht i falinerim me o bo, si ju këtu, si miqve atje ku kem marrë nusën. Pritje e qëram, e kem kallu mirë, hangre, fije, bo, si e veç ashtu. Jeta dashmor, jeta miq që i kini të firun, e ku marrë, ja u rrishin lirën për sfortit, se shpia juaj ka pazanon gjithmon, nërë e burni e qëram, e jo pajtë zoti, sa kjo shi. Tash menoj që, hëndë tash burë, menoj që akoha, pijele të gota, e do mërqua ka dalë, se vojtë i vunë, besa. Pri që mirë pra u gjatita. Hajtë u gjatita. Ka dalë një burra, mos o gotëni, nata është gjatë bëllë, për që e the kem këta, Ti një dhe ka i gotë. Po ti kem pi bolë në e se të bërë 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 bërë. Kërëtari i nga sportit, me emnin të vaznesë e rrisë në erën për sportit, në fjallë bukura, në fjallë tradita njërzore, se kur i ka pas mansia. Po këtu gjithë morën për të mirë në gëzime i shala, këtu e te ju e gjithë kontinë së bashkot, të gjitha punt e festat e dasmat i kryshim i kaloshim me shnet, me pas, me marveshe, e me ben kem të malin zëp në familje në vlasni. Ljumë doja gjithë të gjithë. Hajde, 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 hajde,